Në Shqipëri për shkak të aksidenteve rrugore çdo vit u mbasin jetën më shumë se 300 persona, ndërkohë që mbeten të gjymtuar qindra të tjerë. Ky numër i lartë i aksidenteve ka shtyr kryqin e kuq shqiptar të mbledh në Shkodër një numër të madh vullnetarësh nga 13 rrethe të vendit në përpjekje për t'i aftësuar në dhënien e ndihmës së parë. Korrespondenti i Zërit të Amerikës Pollu Msulo ka përgatitur kronikën. Më shumë se 150 vullnetarë të kryqit të kuq shqiptar nga 13 rrethe të Shqipërisë janë mbledhur në Shkodër duke demonstruar aftësitë e tyre në dhënien e ndihmës së parë në rastet e aksidenteve. Është numri i madh i aksidenteve që shtohet nga viti në vit, që kanë nxjerrë në pa nevojën e përfshirjes së një numri sa më të madh vullnetarësh të trajnuar për të dhënë ndihmën e parë në raste të fatkeqësive natyrore, siç janë përmbytjet apo aksidentet në mjedis, si dhe në minjera, në punë apo në rrugët automobilistike të vendit. Po të referohemi shifrave zyrtare të aksidenteve, mbase del në renditje katastrofa më e madhe edhe se e gjithë llojet në katastrofave natyrës tashmë që ka përmendur Shqipërinë. Bëhet fjalë për rreth 250-300 aksidente me vdekje të paktën në vit. Si e tillë për nga numri popullsisë, ne renditemi ndër vetat të para në Europë që kemi këtë problem. Tregon që gjithë aktorët që kanë role detyra nuk bëjnë aq sa duhet. Dhe në këtë rast edhe kryqi ku gjykon që duke transmetuar një uri, pretendojmë që kontribuojmë në parandalimin e një aksidenti të mundshëm, kontribuojmë në shpëtimin e jetëve kur ndodh një emergjencë e shkaktuar nga natyra, por jo vetëm nga natyra. Pjesa më e madhe e vullnetarëve janë nga rrethet veriore të Shqipërisë, si Kuksi, Tropoja, Puka, Lezhë, Malcia e Madhe apo Shkodra. Nën kujdesin e instruktorëve të ndihmës së parë, vullnetarët demonstruan aftësitë e tyre në rastet e aksidenteve të ndryshme, si aksidentet rrugore, ashtu edhe ato në punë apo familje. Kryqi i kuq shqiptar Dega Lezh prej shumë vitesh bën sensibilizimi për dhënien së parë, duke ditur që dhe rruga kryesore e Lezhës është një rrugë problematike, ku numri i viktimave është shumë i lartë, janë më shumë se 100 vullnetar. Në çdo vit ne kemi një grup të rinj që trajnojmë brenda një kohë shumë të shkurtër, të cilit bëjnë pjesë edhe në konkurset kombëtar dhe rajonale të ndihmës parë, ku përveç kësaj çdo të shtunden i bëjmë sensibilizim në rrugë për sigurinë rrugore me fletpalosje, me demonstrime. Drejtuesit e kryqit të kuq shqiptar shprehen se numri në rritje e aksidenteve kërkon ndërgjegjësimin e të gjithë strukturave të shtetit, si dhe vetë komuniteteve lokale për parandalimin e tyre, por edhe për të ngritur dhe aftësuar strukturat përkatëse për të ardhur në ndihmë të aksidentuarve në kohë dhe me profesionalizëm. Rreth 2500 vullnetar, pra një masivitet vullnetarësh, vullnetarizmi, një masivitet sensibilizimi, qoftë në nivel shoqate, qoftë tek publiku në tërësi, në këtë qëllim që ka kryqiku shqiptar, pra në drejtim të sensibilizimit për të dhënë sa më shumë njohuri, për të transmetuar sa më shumë njohuri tek kushdo për si të mund të japin ndihmën e parë. Dhe këto nuk duan mjafton të ketë impenjim dhe një angazhim dhe të mund të kesh të gjesh pa kohë për të vajtur prandejve të rrugit të kuq. Në Shqipëri numrin më të madh të aksidenteve përbëjnë aksidentet rrugore. Kjo jo vetëm për shkak të gjendjes së rrugëve dhe mungesës së sinjalistikës së nevojshme, por edhe automjeteve të vjetra që qarkullojnë në rrugë, si dhe papërgjegjësisë së drejtuesve të tyre. Pavarësisht masave shtrënguese të vendosura kohët e fundit në kodin e ri rrugor, thuajse çdo vit si pasojë e aksidenteve rrugore, në Shqipëri humbin jetën më shumë se 300 persona, ndërsa mbeten të gjymtuar disa qindra të tjerë, një kohë sa kjo mjaft e lartë jo vetëm për familjet, por edhe për vetë shtetin shqiptar. Për Zërin e Amerikës nga Shkodra, Pollu Msulo.